Ua, reagimin e lisës sërbe, kur jemi tek kë uh, partit politike në Kosovë, lista sërbe, në përmjet një letre, i uh, është adresuar kuintit, edhe thot, ne po ju drejtojme në emërës popullit sërbë nga Kosova, duke ju përcil lutje dhe pritëshmërit e popullit që të përdo fushit tua të, të mave personale, si edhe autoritetin e vendeve të respektuar që përfacunin këso fusha, që urgentisht të ndaloni e e popullit ton nga vatrat e tyre shëkullore nuk ka asnjë të drejtë njerëzore në Kosovë që regjimi i Albin Kurtit nuk e ka shkel kur bëhet fjalë për serbët. E fundit në serinë e këtyre masave drastike ndaj serbëve është vendimi për anulimin e dinarit. Pra transaksionin e pagesës i cili shkakton kolapsin financiar të popullit serb në këtë në këtë zonë. Vetëm pak të rëndë. Serbët u vënë në pozitën më të vështirë që nga konflikti i vitit 1999, faktikisht u detyruan të largoheshin nga këto hapësira. Reagimi i listës serbe përsëri e... kam diçka këtu për të thënë lista sërbe, e cila thot dhe reagon në emër të popullit sërbë, o shkjo lista sërbska, e cila i ka djek shtëpite e sërbë atje, i ka djek makinat e sërbë, i ka shantazhu sërbë për vota, i ka rejë fëmijit e politikanëve të cilët normalisht kanë marë pjesë në institucione. Unë nuk e kuptoj se si, si lista sërbska thirët në emër të popullit sërbë. Në emër të popullit sërbë, Ase nuk e legitimitetin e kam? Po legitimitetin e kam, po një edhim se e kam, e kam në mënyrë shumë dënshme. Po ok, shojmë kërstishi që farë thot, kërstishi no, Nuk është lisë sërbëse, kjo është lisë qëtnikin, me pëllot kuptin e fjallës. Lisë qëtnikin